semi prapë si i sa prestat disa nga përdhënat kryesore që lidhen me situatën e përditësuar që nga dje. Ka shkuar në 29 numri objekteve të prishura deri tani dhe bëhet një punë shumë e mirë për sa i përket rehabilitimit të zonave. Ajo që dua të them unë, kryeministër, është dhe që e shoh të rëndësishme edhe për ta thënë më shpesh edhe më shumë është që duhet citoj drejtorin e emergjencës civile të Izraelit, i cili tha mbas këtij vëzhgimi që bën, ato kanë rreth 4 ditë, tha unë e them me përgjegjësi të plot edhe me profesionalizmin tim që në Shqip tashmë në Shqipëri situata është plotësisht kontroll për sa i përket emergjencës. Sepse e dini problemet, e dini si do t'i zgjidhni dhe i dini nevojat. Këto janë shumë të rëndësishme dhe unë mendoj tashti që të hymë me një intensitet të shtuar në fazën që i takon përfundimit vlerësimit të gjithë dëmeve që ka sjell tërmeti i datës 26. Dhe këtu nuk janë vetëm dëmet materiale, por në përgjithësi për gjithë dëmet që ka sjell në tre qaqet. Për këtë arsye, ja u thash pak dhe në mbledhjen e djeshme dhe dje komiteti mori një vendim, edhe duhet të lemë kolegët, që emëruam edhe zonjën Milva Ikonomi si një koordinatore kombëtare që do merret me shkrimin, përgatitjen e raportit për nevojat, një raport shumë rëndësishëm ky pastaj për konferencën e madhe të donatorëve. Raporti, ju thashë të dje, është shumë dimensional, kështu që do duhet që të paktën në 5 sektorët që ne kemi përcaktuar si sektor prioritar për të rehabilituar nga pasojat e tërmetit, duhet që kolegët ministra të fokusohen, sepse duhet një reagim shumë i shpejtë, ashtu siç kemi pasur reagimin gjatë fazës parë të emergjencës. Faleminderit. Një pyetje për çadrat dimërore. Ku jemi me çadrat dimërore? Kërkesat janë bërë, mbrëm ka ardhur nga Izraeli një parti me çadra dimërore, sot janë për shpërndarje, ndërkohë janë të tjera që po vinë. Ka shumë kërkesa në fakt, sepse duhet të ndryshojmë, ashtu siç thamë edhe dje, që duhet të zëvendësojmë të gjitha ato çadra që janë verore ose që nuk mbajnë as shiun as ftohtin. Unë besoj se në harkun kohor të pak ditëve, ato të paktën premtime që kemi marrë do të vinë edhe plotësojmë pa diskutim pjesën më të madhe të gjithë kërkesave që ka. Ka dhe një kërkes në të shtuar gjithmonë në më tepër për zonat rurale. Tashmë është fakt i njohur që gjithë popullësia në zonë rurale nuk pranon të shkojnë në hotele apo të komodohet në qendra sociale, sepse duhet të jenë pranë shpive tyre, pranë baktis, pranë tokës. Por unë besoj se me gatishmërinë që kemi marrë të paktën nga vendet partnere, ne i përcaktojmë shumë shpejt gjithë nevojat.